Mirëmëngjes të gjithëve. Ju përshëndesim nga studio e RTS Shkodra, ku do që të ndodheni. Ju urojmë një ditë të bukur dhe të mbar. Sot do të diskutojmë rreth një lëvizje të qëndrueshme dhe benefiteve që sjell pikrisht kjo lëvizje, e që në një aspekt shumë të rëndësishëm është ajri. Një ajër i pastër garanton një jetë të shëndetshme. Organizata GO2, e cila është një organizatë mjaft aktive në fushën e mobilitetit të zhvillimeve urbane, është përfshirë në një projekt që lidhet pikrisht me këto çështje. Unë sot në studio jam së bashku me arkitekten Liridona Uraj, koordinatore e GO2 dhe Claudio Hyseni, përfaqësues i qendrës Durrësi Aktiv. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes. Është kënaqësi që ju kam në studio. Duket sikur kjo temë është disi e pakapshme. Ju keni shkruar diku ajër i padukshëm, i pastër. Do të thotë që sa më i padukshëm të jetë ajri, pra më i pastër është më i mirë, apo jo? Në fakt është shumë e rëndësishme. Apo jo? Po, pa tjetër. Se ne po jetojmë në një kohë ku njërzit po dynden drejt qyteteve, sepse janë në kërkim të mundësive më të shumëta, ose të pak të në qka të i shofin si mundësi më të shumëta. Fillimisht do doja me ju falenderu shumë për ftesën, se të moshkasë edhe prej bisedës sonë ma hershme, edhe me ju po, edhe me Claudion sot në mëngjes. Është që është shumë e rëndësishme me i dhanë hapsinat ku çdo kush me fol për këto gjona pozitive që ndodhin në qytetet tona. Është shumë e vërtetë. Edhe njerëzit që i realizojnë, grupet që i realizojnë këto aktivitete, krijojnë këto hapsina, duhet flasin për ta, sepse për ndryshe do na mloj edhe do na demotivoj ai masiviteti i lojmeve i njoftimeve që janë në fakt negative. Shumë të vojshme edhe shpesh ndikojnë negativisht. Edhe është e nevojshme që këto hapsina pozitive me qenë edhe më të shumëta që me motivu të rinjt edhe me ju tregu që në fakt masiviteti është e këto aktivitete pozitive. Prej dy ditësh ju po organizoni një punëtori që lidhet me lëvizjen e qëndrueshme dhe ajrin e pastër. Ku konsiston e veçanta e kësaj punëtorie? Sa i veprimtarie që e organizoni? Atëherë po krijoj paka shumë një kontekst prej ku ka ardhe dhe aktiviteti po. Që ne e nisëm dje edhe do e përfundojmë me gjysmën e ditës së sotme. Ne po realizojmë këte në kuadër të një projekti më të madh që përfshin në fakt 5 qytete në gjithë Shqipërinë, Shkodrën, Tiranën, Durrësin, Korçën edhe Elbasanin. Gjithë se cila prej tyne me veçantite e veta dhe kjo në fakt është ajo që ka e banë specifike, pozitive po, sepse mundet me u kriju një krahasim mes tipologjive të nërshme këtyne qyteteve. Fokusi kryesor ka qenë me folë dhe me kriju hapsina për me folë për qytetet edhe sa qëfar cilësia ajri kemi ne në qytetet tona, edhe rrjedhimisht sa është mirëqenja e komunitetit në këto qytete, sepse rrlidhet direkt me shëndetin e njerëzve. Ne mulojmë pjesën e GO2-shi mulon për shkak edhe të ekspertizës pjesën e Shkodrës, dhe ne e lidhim ngushtë sepse në fakt edhe vetë qyteti ose shkaktarët e ndotjes së qytetit në qytetit përgjithsi, por në veçanti për Shkodrën, pjesa më e madhe është e transportit, pra që vjen prej transportit, edhe prej që janë edhe më të vegjël apo më të pakt, raporti që janë hapsinat e gjelbër për ta në krahasim me densinë e popullsisë në këto qytete, por në pjesën më të madhe transporti. Në fakt, po me marë statistikat, thonë që 50% e popullsis në nivel global jetojnë në qytete. Që ka dhe më thonë, është një numër shumë madhë. Edhe këto qytete shfrytëzojnë 75% të burimeve natyrore. Edhe kë shfrytëzim ka që madhë. Një popullsi ka që madhë që dynet të rejtë qyteteve, ka në
lindin sfida të mëdha për menaxhimin e burimeve, për mënyrën se si funksionon një qytet, aksesimi, transporti, ushimi, uji, burime natyrore, infrastruktura, pra tana këta janë sfida që ju përkasin tonë aktorëve të qytetit për me menaxhu, po jo vetëm me menaxhu, po me menaxhu në mënyrë të qëndrueshme që gjithë komunitetit kenë një cilësi jetë më të mirë në qytetet ku ato jetojnë. Edhe për me i kuptu këto sfida, ne në fakt nuk i marrim dot gjitha natyrisht, ose të paktën një për një herë, dhe ne jemi fokusu, sidomos për shkak të tipologjisë së qytetit të Shkodrës, tek transporti dhe tek mobiliteti. Në aktivitetin e djeshëm, me kolegë që ne patëm edhe që kanë qëndru në Shkodrë dhe do jenë edhe sot, të fushave të nëshme, të mjedisit, të urbanistikës, të arkitekturës, të biologjisë, pra multidisciplina që mundën me pru shumë në fillimisht si qytetar e mandej edhe si eksperta në këto tematika. Ne nisëm aktivitetin të prezentu historinë që ka Shkodra për lëvizjen me bicikleta, me ekspoziten edhe konkursin që Gëudyshi ka zhvillu në vitin 2016, ku ka sjell fotografi të albumeve familjare që kanë bënë me lëvizjen me bicikleta. Edhe kjo përveç se me tregu se sa ky komunitet është në fakt që shumë më herët i lidhën me këtë mënyrë transporti, që lidhet edhe me historitë të tyre, qoftë personale po qoftë edhe në komunitet, por me tregu që në fakt në këtë qytet është gja sjellje, pra behavior që kanë quajmë sjellje në mjedisin ku ne jetojmë për të lëviz me bicikleta. Ndërkohë që qytetet në Europë po dhe më atej shtyn politika për me nxit këto, ne në qytetin ton i kena gja në një mos e një përqindje shumë të madhe. Edhe kjo është shumë e rëndësishme me u theksu, sepse është një aspekt shumë pozitiv. Përveç saj, kur flasim ne për qytete që duhet menaxhohen në mënyrë të qëndrueshme, politikat dhe direktivat përpiqen me orientu qytetet në një terminologji që i quajnë smart cities. Çka do të thonë që mënyra se si menaxhohen burimet, aksesi që komuniteti ka për shërbimet që ata kanë nevojë për transportin, për shërbimet e përditshmërisë, edukimi, tani ato me kanë kur themi ne të aksesueshme, themi që t'jenë në një reze ku t'jenë lehtësisht edhe një kohë të shkurtër të aksesueshme, që rrjedhimisht i kushtëzon edhe i detyron njerëzit që të lëvizin, menaxhon këtë dhe kush ndikon pikërisht në këtë menaxhim, sepse një qytet është një komunitet dhe ai mendohet me nevojat, me shërbimet, me mundësitë që ka, me vështirësitë apo me benefitet që jep terreni, vendi ku ndodhet e tjerë. Kush mendon se është pikërisht një rregullator i mirë i këtij menaxhimi të ti mobilitetit, të kësaj lëvizje dhe burimeve që ka? Nëse flasim për mobilitetin në Shkodër, duke qenë se është edhe tradit, kjo dhe me thonë që kjo lëvizje ka fillu prej posht, pra prej komunitetit vetë. E vërtet, është historia. Sepse ne ne nuk kemi politika, ose të pakten qeverisja vendore nuk ka orientu për vitet të tona apo me konsistencë politika që e nxisin lëvizjen me biçikletë. Pra nëse në një qytet tjetër pushteti vendor krijon kushte për menaxhimin e këtyre shërbimeve apo aksesimit me lëvizje të qëndrueshme në qytet, ne në Shkodër gja na ka ardhur prej komunitetit. Shpesh herë edhe ato që vinë në Shkodër cilësojnë dy gjona tip specifike që në Shkodër nuk ka semafor. Edhe në Shkodër nuk ka kursi të bicikletave. Të dedikume në sensin që është e shkputur me elementa ndarës me pjesën tjetër të rrugës. Shpesh vijat e verdha janë të zëna me parkime të makinave. Unë e thash në këtë në sensin për me shpjegu në fakt çka botaj qytetet edhe në Europë edhe më gjon i studiojnë si
si roste, i morin si roste studimore, sepse këto roste të tila nxjerrin vlerat të komunitetit. Po të marrim çështjen e kursive të bicikletave, çka ndodh është që edhe të tjerë të vënë re, po besoj edhe ne që jetojmë qytetin çdo ditë, lëvizja e këmbësorëve, e makinave, edhe e bicikletave në të njëjtën hapësirë rruge, pa kursi të shkputura për elementave ndarës, do të thonë që ne ndojmë të njëjtën hapësinë, edhe në dukje është e tillë. Por bëmë e po të gjithë komunikojnë me njëni tjetrin që mos me shkaktu problematika për këtë levizje. Edhe shumë, ajo që ka është ma interesante është se kjo hapsin e përbosht, e pandome, ja kurzon gjithse cilit që e përdor, pra automjetit, bicikletave dhe kamsorve, me komuniku me njëni tjetrin për me përdor një energi. Është ajo që unë thash në kryet e herës, kur hapa programin, nuk është vetëm një rregull, është edhe mundësia që t'jep tjetri, qoftë edhe në sy, me një dorë, në mënyrë që se cilit të ketë një mundësi dhe tolerancë për tjetrin. Apo jo, kjo është një regulator i brandshëm, të thoja, Por shumë i mirë në fakt, sepse nëse ai vjen prej komunitetit, kjo e bën rrjedhimisht e bën komunitetin social. Ata pa fol komunikojnë. Ndërkohë po të kishin kursi të shkputura me njëri tjetrin, do ishin që bicikleta do kalojnë në një drejtim, makina do ecin shumë më shpejt nëse ato do kishin kursi të veçuara. Po. Edhe këmësor do ishin krejt të shkputun prej Po kjo do të ishte më sigurt. Po ne nuk di raste në Shkodër që të ketë pas aksidente. Pavarësisht kësaj mënyre në dukje kaotike, por është vetë rregullatore. E njëjta gjë ndodh edhe me semafort. Okej, sigurisht që ka nevojë për strukturim, ka nevojë për politika që i thojnë soft, pra të buta jo investime që me strukturu të lloj lëvizjet, pra me liru qytetin, ma shumë qendrën e qytetit prej makinave, që bicikletat apo këmsort me uni pedalusit në këtë rast, edhe këmsort me uni ma të lirë me ecë dhe me qarkullu në hapsinat e tyne. Pra nuk janë, nuk është zgjidhje, ka zgjidhje plot të tjera që me forcu edhe me lehtësu lëvizjen e qëndrushme në qytet. Në fakt, këto janë edhe përvoja që ju i keni këmbyë, edhe me tëftuarit e kësaj punëtorie, që duke shkëmbyër mendime, përvoja, ndoshta ndonjëherë dhe debate, shpeshherë mbrini në konkluzione, apo në atë pjesën që ju e quani të qëndrueshme dhe që ka shumë nevoj. Naturisht një politikë e caktuar për ta zbatuar. Klaudio është nga një qytet tjetër, nga Durrësi, i cili ka ardhur të jetë pjesëmarrës i kësaj punëtorie, por edhe të shkëmbej mendimin dhe përvojën që qendra e tyre ka. Ne kemi ardhur në fakt me marrë modelin e mirë të Shkodrës, atë si organizatat e organizojnë punën e tyre në komunitet, si janë dalëse midis pushtetit vendor, midis bizneseve. Ne si grup interesi, si aktivist për të drejtat e pedalusve, ciklistëve, si pjesëtar i grupit Bicycle Durrës në Durrës, kemi edhe përveç organizatës kemi këtë lëvizjen që mundohemi që të promovojmë lëvizjen alternative në përmjet mjeteve alternative që është bicikleta elektrike, por kryesisht bicikletat. Dhe ne Shkodrën e kemi si model për të ndjekur, sepse ka shumë përdurues, pedalues, dhe ka një numër konstant, kurse në Durrës është pak më ndryshe. Është kultura e makinës ka ardhur të jetë pak më e fortë vitet e fundit, këto 10 vjeçarën e fundit, dhe shohim që cilësia jetesës në zonat të ndryshme të Durrësit, përveç afër Bregdetit, se Bregdeti e largon, arrin që të largoj CO2-shin, ndotjen, ato grimset e vogla që janë të dëmshë për mjedisin. Dhe doja thoja që karburanti për qelizat e trupit njerëzor është vetë oksigjeni. Në qoftë se nuk e kemi cilësinë e ajrit, nuk mund të
mund kemi një ato kontribuojnë atë finale që është shumë e rëndësishme. Që është e kostën në fund fund. Është e kostës. Është kostos pa imagjinueshme për ndotja e ajrit është burim I shumë problemeve që njerëzit kanë me shëndetin. Pra kemi modele shumë të mira që mund të marrim, pra siç është Shkodra ose mund të marrim edhe qytetet ose modele që janë zbatuar jashtë. Dhe duhet kemi një qasje miqësore, po një qasje bashkëpunuese që të ketë uar lidhse midis pushtetit vendor, bizneseve, organizatave dhe komuniteteve ndryshme. Ajo qasja që shifet në Shkodër nuk ka kursi biçikletas dhe unë nuk e kisha parë këtë lloj perspektive që gotë dyshe na e tha dje. Pra marveshja midis këmsorit dhe pedaluesit dhe drejtuesit e automjeteve bëhet një komunikim I vazhdueshëm. Kurse në Durrës ne nuk e kemi. Pra, është tashmë mendohet rrugët janë vetëm për drejtuesit e automjeteve. Dhe kemi shumë vështirë. Pra ne akoma kemi atë sigurinë, nuk e kemi atë sigurinë e rrugëve siç është në Shkodër. Pra mundohemi gjithmonë që të jemi sy hapur kur pedalojmë dhe besoj se ti Beli patjetër. Po, duhet kishim marrë më shumë statistike sa janë aksidentet në qendrat. Faktikisht ne kemi atë mjeshtrinë e hershme, atë traditën që besoj mund të jenë shumë të pakët shkodranët që nuk mund të lëvizin me biçikletë në një kohë të jo fort të hershme. Besoj nuk ka pasur të paktën dy bicikleta në shtëpi, ti ke një, un kam katër në shtëpi. Kështu që un kam gjashtë. Kështu që bicikleta vërtet është një mundësi shumë e mirë, madje tendenca për të përdorur makinën edhe në distanca të afërta dhe të panevojshme ndjehet. Aqsa më bën përshtypje një thirrje në rrjetet sociale të një qytetari që thot, o njerëz, çojini një fëmijët në shkollë përdore, çojini në këmbë, çojini edhe në biçikletë. Pse tentoni të gjithë të shkoni me makinë deri te dera e shkollës? Gjithsesi, makina është e nevojshme, se përndryshe nuk do të kishte këtë përdorim kaq të madh, por kur është e nevojshme dhe jo kur mund të përdorim një mundësi shumë të afërt me jetën, me ambientin, edhe tjetë gjithsesi edhe lëvizshme. Para viteve 90, bicikleta ka qenë mënyra më e rregullt e përdorimit të televizjes, pra ka qenë mjeti kryesor. Mentaliteti është që bicikleta shihet më shumë për njerëzit që nuk kanë mundësi të kenë një makinë, që është ky mentalitet duhet hiqet, duhet ndryshohet. Ka bicikleta që kushtojnë më shumë se sa një makinë. Mund të marrësh edhe një makinë, një bicikletë të thjeshtë, të lëvizësh shumë bukur. Nuk unë besoj se mentaliteti së shtrenjtës është një mentalitet I gabuar që shpesh edhe të rinjtë e kanë. E shtrenjta është skajore. Njeriu duhet të marrë atë që është më nevojshme, më dobishme dhe më e mundshme. Dhe pse jo, ta përdori. Gjithsesi kjo çon atë që ne në shërben është lëvizje, është edhe cilësi më e mirë jetese, është edhe ndotje më ndotje nuk ka, po ndikon në uljen e ndotjes. Gjatë gjithë kësaj punëtorie, natyrisht duke këmbyer mendimet e përvojat dhe duke e hapur këtë horizont panoramik të lëvizjes, besoj se jemi drejtuar edhe parametrave që ka pikrisht ndikim në cilësinë e ajrit. Ku konsistojnë këto parametra? Atëherë, po bëj edhe një shtrim të kontekstit të qytetit për me kuptu se pse kontributi në uljen në zvoglimin e ndotjes së ajrit duhet të orientohet edhe drejt menaxhimit të transportit në qytet. Një prej këtyre cilësive të këtyre smart cities që ne folëm në fillim, është ky aksesi I ofert I shërbimeve për cilët njerëzit kanë nevojë në përditshmërinë e tyre. Po.
Edhe nëse ky akses shtrihet në 1 km, 2 km, deri në 3 km ku aksesi shkon deri fillon nga 50 minuta si këmbësor edhe deri në 15-20 minuta me biciklet, kjo do të thonë që ky qytet është lehtësisht i aksesueshëm me një mjet transporti të qëndrueshëm. Po. Edhe Shkodra vet, tu qenë një qytet kompakt edhe jo shumë i shtrim, e ka gjatë këtë kontekst. E vërtet. Edhe nëse promovohet fort, edhe nëse politikat orientohet drejt shtyrjes përdorimit makinave sa më unazës jashtë me qytetit, do kishte me liru ma shumë hapsinë dhe ma shumë leci për pedalusit edhe këmsort, të cilët gjallë lirisht mundën me aksesu shërbimet e të dyre mërë. Është vetë puna e organizatave, apo e bën organet të caktuara që lidhen me? Duhet jetë bashkëpunim. Pa tjetër që duhet jetë bashkëpunim. Por duhet vinë edhe politika edhe direktiva edhe prej pushtetit vendor. Ne dje gjatë pjesës 2 të prezentimit solëm planin e mobilitetit që GO2SHI ka përpilu, ka punu dhe ka përpilu gjatë viteve 2016-2017, me një metodologi ku janë marrë të dhëna parësore, pra me matje në teren, përmes 60 studentave të Universitetit të Shkodrës, ku kanë matë lëvizjen e automjeteve, e këmsorve edhe të bicikletave në kryqëzimet kryesore të qytetit, që përfshin edhe unazat edhe qendrën e qytetit, deri tek hyrja e qytetit tek ura e Bonës. Përmes, sigurisht, natyrisht me eksperta që kanë sjellë edhe metodologjinë, sepse është shumë e rëndësishme që të ndiqet metodologjia e duhur, patjetër. Për të cilës të dalin dhëna të vlefshme edhe të orientojnë në drejtimin e duhur edhe politika që duhen njëjtë përmes strukturës. Patjetër. Përmes këtyre dhënave del që përveç që qendra është shumë e ngarkuar, edhe unaza, siç edhe ju mund ta dini, sidomos unaza lindore është shumë pak deri në maksimale saj deri në 30% e përdorën. Që edhe vetë distanca e kësaj unaze me qendrën e qytetit nuk është e madhe. Po, kurse unaza përëndimore është shumë e ngarkuar. Po, relativisht shumë, por të shime bypassin mundet edhe me liru pak edhe këtë pjesë. Ajo që ka po du me thonë është që përveç kësaj, del që lëvizim e bicikleta në qytet, gjithmonë kemi parasysh e pa kontributin e politikave, është 29%. Që në nivel rajonal është i para, është rekord. Edhe është nër peshën e parë të qyteteve europiane që ka televizje. Edhe kjo, nëse kjo vjen me traditën, pra me kulturën e komunitetit për me përdorë këte, është shumë e qëndrueshme sepse nërkohë që qytetet tjera mund ta shtyjnë që komunitetit ta përdorin. Kjo është vetëdijshme. Pra që donë edhe më shumë kohë. Kjo është vetëdijshme. Kjo është vetëdijshme, pra ne jemi na gjatë të ndërgjegjësuar që kjo është një mënyrë shumë e mirë me lëvizje në qytet. Pra hajde ta lehtësojmë më shumë edhe ta promovojmë më shumë edhe pse jo mos bëhet Shkodra një brand i rajonal edhe europian për lëvizjen me biçikleta. Çka tjetër vemre është se edhe kur kemi matë parametrat e cilësisë ajrit, të cilat kanë qenë CO2-shi, dioksidi i karbonit, NO2-shi, ozoni, edhe grincat e pluhurave, është që Shkodra nuk futet në qytetet me motje të lartë. Natyrisht ka tendenca her mas heret, varsisht edhe prej fluksit të trafikut, për të i kalim të parametrave, por në gjendje optimale, në parametra mesatare, nuk është një qytet i notën. Kjo vjen në fakt edhe prej rrymave të ajrit që krijohen për shkak të pozicionit që qyteti ka me lumenjtë edhe me liçenin. Po, edhe industria është e pakët. Po, po, në kuqen qytetet tjera, për shkak po të marrim Elbasanin, është janë në ndocit, duhan arsyet kryesore që qyteti nuk ka një ajrë. Se cila anë ka anët që e mban në tregues një lloj ekuilibri me anë pozitive dhe anë negative. Nëse do të kishim një industri më të madhe, më të zhvilluar, më aktive, në base
përsëri këto shifra do të ndikonin, por fokusi i lëvizjes është mjaft interesant dhe mjaft logjik që në Shkodër të stimulohet akoma më shumë në lëvizjen me biçikletë. Në fakt të gjitha këto ndoshta e çojnë atë që në promovimin e kësaj lëvizje, por si mendoni, a bëhet kjo vetëm në përmjet punës së disa ekspertëve, punës së një organizate, si ndikon, çfarë duhet të bëjë një qytetar që ta kuptojë mirë këtë rëndësi që ka një ajër i pastër, një pedalim me biçikletë, përdorim aksesim më i mirë i këtyre mjeteve. Si duhet ta zhvilloni raportin dhe dialogun me qytetarin që të ndikoni? Më në që një prej metodave do t'ishte, përveç pjesës qytetarve, do t'ishte një komunikim fillimisht edhe me pushtetin vendor. Jo veç sepse ata duhen të orientojnë politikat të i pa vlerët e qytetit, pra gjithmonë duhet me njoft kontekstin, edhe qytetarët vetë duhet me njoft kontekstin ku ata jetojnë. Ata natyrshëm lëvizin me biçik, por nështë ata nuk e din, po t'i vejnë raport këto përqinje se so shumë lëvizet me biçiklet në qytetin e Shkodrës në raport edhe me qytetet e tjera. Pra duhet t'i kenë të vedishëm këto indikator që janë shumë të rëndësishëm, janë vlera. Mm-hmm. Edhe pa njoftë këto vlera, nuk mundën me qenë të në gjithësum që këto janë vlera që veç duhen shumë fishu. Ju vetë e si organizatë, përveç kësaj punës speciale, tepër profesionale që ju zhvilloni në vëzhgimet, hulumtimet, bashkëpunimet me ekspertë të ndryshëm, këto punëtorit në cilët shkëmbeni mendimet, si mendoni ta përçoni këtë akoma më shumë? Zhvilloni seanca sensibilizuese me komunitetet të caktuara, me në bashkëpunim me pushtetin vendor, apo edhe me policin, për shembull rrugor ose diçka tjetër, sepse të gjitha këto janë, ose edhe me mjekët, të gjitha janë, po. Ne në Durrës e kemi traditë për 7 vite që bëjmë pedalime brenda qytetit dhe jashtë qytetit. Pra, pedalimin bëhet fjalë me 15 deri në 35, 40 pedalues. Dhe kjo është një mënyrë shumë shumë mirë për qytetet edhe qytetarë që të ndryshojnë mentalitetin. Mm-hmm. Pra, i jep të kuptojë që këtu ka njerëz që janë përdorues për qytetet, është një komunitet. Pra, ne jemi profesorës të këtij komuniteti. E rëndësishme është që të kesh gjithmonë bashkëpunim me pushtetet vendore dhe me bizneset. Në qoftë se një traditë nuk kthehet në një politikë të caktuar nga pushtetet vendore, shumë thjesht mund të shuhet edhe kjo traditë. Mund të shuhet. Pra, duhet se zbën të krijon dhe kushtet. Është tradita, po edhe të ushqehet nga pushtetet vendore me politika, me investime, se në fund kemi të bëjnë edhe me kostot ekonomike këtu. Në kostot, ku janë kostot që përfitohet nga përdorimin e biçikletës, pra çfarë të mirë është i bën biznesit, sa përqindje, sa përfitime ka nga përdorimi i biçikletave. Nëse një makinë duhet të parkosh, duhet të gjesh vend parkimin, që të ndalosh me një dyqan të caktuar ose tek një biznes ose tek një ndërmarrje, ndërsa me biçikletë në qytet atë mund ta bësh më thjesht. Nëse do ikesh të blesh një gjë me makinë, aty mund të ndalosh të marrësh tre gjëra me biçikletë. Pra bëhet, kostet dhe përfitimi janë shumë të mëdhaja, po ama duhet të ushqyet edhe nga pushtetet vendore, duhet të japi dhe stimul dhe bizneseve. Çfarë tregon bashkëpunimi me pushtetet vendore? Pra, këtë aspekt. Pra tregon e para punës aty duhet të ketë investime. Duhet të ketë investime ekonomike, pra në kursi, vend parkingje, në Durrës e kemi shumë të nevojshme këtë, sepse nuk është kultura në Shkodër që ne mund të merremi vesh me sy. Aty duhet të kemi të kursin të dedikuar, sepse njerëzit nuk e mësuar me respektin ndajt pedaluesve. Dhe kjo arrihet vetëm nëpërmjet kursive të biçikletave ose sinjalistikave. Plus, pushteti vendor duhet të japi hapësira bizneseve që të incentivojë, pra të japi mundësi fiskale
që të krijojë hapësirë për vend parking, që por edhe pse jo për një segment të të dedikuar për kursi. Pra, janë politika që ndryshojnë edhe mentalitetin. Nëse nuk ekziston ky lloj mentaliteti në dorës, mund ndryshojë shumë thjesht. Kemi modelet e qytetit europiane, nuk janë, edhe ato kanë vështirësitë. Përveç hiq një Danimark, hiq një Holland për shembull, gjithë qytetet dhe kryeqytetet e Europës kanë vështirësitë në me mënyrën e ndryshme alternative televizjes. Kështu që nuk bëhen dot gjërat me në sekond, si që kemi ne, po bëhen me ndryshim mentalitetesh, me ndryshim perspektivës, me ndryshim investimesh. Plus, do të kemi edhe orë të dedikuar për lëvizjen e për lëvizshmërin në shkollat e qytetit. Do të ketë edhe leksione, do të ketë edhe punë rikrijuese, do të ketë edhe bashkëpunime midis shkollave, edhe universitetit. Është shumë e rëndësishme. Pra, aty ku dalin, aty ku bëhen dhe profesionistët e rinj, do të kenë të qartë përfitimet që vinë nga përdorimit e mjeteve alternative të lëvizjes, jo vetëm biçikletës. Kështu që përfitimet, pra kjo është një mënyrë për të fituar të gjithë, është një fitore për të gjithë. Për me plotësuar edhe atë që po trajtonte Claudio, është që nuk mund të jetë një lëvizje sporadike. Qoft nga organizata, qoft nga komuniteti, qoft nga trinj, qoft nga pushteti. Duhet të jetë shumë organizuar. Duhet të jetë konstante, me persistencë. Nëse krijohet një plan afatgjatë për orientimin e politikave, për me imshu sa ma shumë kësaj lëvizje që ndryshme, qoft për këmsort, apo për bicikletat, duhet me qenë me plane afat shkurte, afat mesëm, edhe afat gjatë, por me fillu pak nga pak me një objektiv mas largët. Nëse qyteti Shkodrës ka tipologji tjetër, pra që kjo lëvizje në fakt ka njësë prej komunitetit, qeverisja vendore mundet me orientu politika soft, pra investimet mund t'jen krejt të vogla, por shtysa që ata mundet me ba për me liru, sidomos qendrën e qytetit, me liru prej makinave, kjo do lecote pedalusit edhe këmsorët, mund të rrit edhe ma shumë mund të rrisin lëvizin me bicikleta, mund të bajnë shumë ma mitësore, shumë ma të konshme dhe vetë, për vetë komunitetin. Ne shofim nërshimin e malth që ka rruga Kolit Romeno me rrugën e Gjuadolit, ku në Gjuadol në një orar të caktum, lejohet lëvizja me makina. Nërko që aty ka biznese të vogla, kafene, ku njerëzit edhe për shkak të vendit ku atë janë, në një qendër historike të qytetit, shumë të këndshme për qëndru, përjetojnë kalimin e makinave gjatë paradites, apo gjatë mazdites, apo gjatë darkës, që duan pashmangshmërisht ka me bon ma pak të këndshme qëndrimin e tyne. Po i drejtohen pikërish kësaj rruga dhe sa i ndjeshëm ishte komuniteti kur në periudën e verës tentoi që të mos vihej ajo orar që ishte vënë, por ndikoi që makinat të ishin në një orar tjetër, gjë që e bën komunitetin shumë të ndjeshëm ndaj aksesimit të rrugës, ndaj përdorimit të saj në mënyrë të shëndetshme, të efektshme. Dhe duke i lënë një mundësi me orare të caktuara përdorimit të makinave apo mjeteve të tjera. Do të thotë që kur komuniteti është i ndjeshëm dhe këtë punë kush e bën? E bën biznesi, e bën organizata, e bën shkolla, e bën shoqëria civile, e bën pushteti vendor. Nëse këto shpesh lidhen me një fije vjushmërie, shpesh gjërat shkojnë gjithmonë drejt përmirësimit edhe aty ku munden, apo jo. Sepse natyrisht rrugët duhet të shërbejnë edhe për makinat, edhe për këmbësorët, edhe për bicikletat, por gjithsesi të gjitha këto do të jenë në një raport të caktuar, harmonik, në mënyrë që secili të krijojë mundësitë e veta, por edhe të mos i mëshohësh pikërisht ndotjes, e cila është shumë e rëndësishme për jetën, për jetën e shëndetshme dhe që ndikon direkt tek shëndeti.
apo jo. Në fakt Shkodra t'i jep mundësi, është vetëm dëshira dhe mundësia për t'i dhënë secilit një akses të veçantë në realizimet e tyre, apo jo, Lirida? Dje kur u fol për një prej politikave që mund të ishte orientimi i makinave drejt unazave të qytetit edhe i parkimeve gjithashtu. Mm-hmm. Pra nëse ne kemi parkime shumë shtrejta në qendrën e qytetit, njerëzit pak nga pak pa. Vetë do spostohen sepse ne dim edhe nivelin social dhe ekonomik të komunitetit të qytetit. Edhe një prej pyetjeve që lini prej pjesëmarrësve aty është mirë, nëse ne shtym kaq shumë komunitetin me lëvizje me biçikleta, do të thotë që se minimalisht ata do kenë një biçikletë për person në familjen e tyre. Po çka ndodh me banorët e përkohshëm të qytetit, me vizitorët, me ato të ardhurit që vinë, siç ishte grupi i djeshëm që vinë për një natë, për dy natë apo ndoshta edhe pak më shumë. Çka ndodh me ta? Kur detyrohen të vinë me makinë, se vinë prej qyteteve tjera. Ajo që ka është interesant është se kur komuniteteve qoftë përheshme, qoftë përkohshme, ju akushtëzon minimizimin e lëvizjes me makina, nxitja e sipërmarrjeve të vogla për me shty lëvizjen me biçikleta, mund të marrë prej komunitetit. Pra nëse çdo makinë do detyrohej që dilde në unazën e jashtme të qytetit, pra të parkohet aty edhe pastaj me aksesu qytetin në kom apo me biçikletë, mundet me nxit shumë më shumë shtëpia apo sipërmarrje të vogla ku japin biçikleta me qira ditore. Shumë më shumë nga ç'kemi, që në fakt ka fillu me hostelet, ka fillu me persona që kanë të rrjetin e tyne dhe japin biçikleta me qira, pra ndikon edhe në ekonomitë e qytetit. Por në këtë rast në sipërmarrje të qëndrueshme. Pra gjithsesi këto janë. Po gjenë zgjidhje, ajo çka do të thonë është zgjidhje. Jeni zgjidhje. E rëndësishme është që përveç këtyre ideve të jenë gjithmonë praktika më të prekshme, më të aksesueshme dhe një ndërgjegjësim akoma më i madh i komunitetit. Vërtet ju punoni çdo ditë, por nuk është krejtë lehtë të ndryshohet një mentalitet ose të ecin me hapa ritmik. Kjo është një mundësi shumë e mirë që t'i jep Shkodra. Por në rastin tonë, Claudio, sepse secili ka specifikat e veta, por që duhet zhvilluar, duhet stimuluar akoma më shumë edhe me ato qoftë edhe me biseda në komunitete të rinj kryesisht, të cilët përpara se të ndrojnë një makinë, le të ndrojnë një biçikletë, sepse është më sportive, i jep mundësi të shkojë edhe në zonat afër qytetit, madje edhe jo krejt afër, po që ka një 15 kilometër, është lëvizje, është shëndet, është ajër, është çdo gjë. Gjithsesi ne u ndalëm në këtë hapësirë që ka të bëjmë me lëvizjen e qëndrueshme, shpeshherë në jetën e përditshme, këto gjëra asi mendojmë, sepse duam diçka krejt të prekshme në moment, por sa të rëndësishme është ti mendojmë, sepse këto janë gjithmonë në shërbimin tonë. Dhe natyrisht GO2 e cila punon në fushën urbane të lëvizjes së qytetit, në këtë fushë të lëvizjes të qëndrueshme, natyrisht jep një kontribut shumë të bukur, dhe që besoj se gjithmonë është rëndësishme të ndalemi dhe të shpërndajmë këto mesazhe të bukura. Të domosdoshme, natyrisht, jo thjesht të nevojshme. Unë kisha edhe një thirrje për gjithë pushtetin vendor, bizneset dhe qytetarët, në qovë se ne e bëjmë punën tonë dhe mund të jarim për 20 vite, 30 vite efektet e para ose të marrën frytet, në qovë se të ka bashkëmunim mund të jarim për 5-10 vite. E vërtet, është koha më shpejt. Pra, mos të presim që të kaloj 10 vjeçare, po të kaloj vite, dhe ne të kemi arritjet matëshme, dhe që mund të ndikojnë të kjeta dhe në përmisimin e jetesis të qytetarë. Me këtu mesajë, unë besoj të mbyllin bisedën, duke uruar mbarësi në mbylljen e kësaj punëtorie sot, e cila ka shfaqur mjaft interes tek pjesëmarrësit, ekspertë të fushave përkatëse,
por edhe duke uruar vazhdimsi në këto projekte që janë shumë të mira, të nevojshme, të domosdoshme për jetën e komunitetit, për jetën tonë. Faleminderit shumë Lirdon, faleminderit shumë Claudio. Mbarsi në punën tuaj dhe pse jo takohemi edhe në biseda të tjera me kaq interes dhe shumë të nevojshme për të gjithë ne. Faleminderit.